Verschönbetchen, Gabes Alex. Ja, guten Nachmittag von Bess Alex. Hier sind wir mit unserem wöchentlichen 3 Minuten Geschichte. Ju përshëndesim pra në fillim. Po fillojmë sot me 3 Minuten Geschichte, këtu nga biroja Bess Alex. Ja, heute sprechen wir über ein Thema, das viele von euch betrifft oder betroffen hat, und zwar das Thema Mutterschaftsurlaub. Pra sot do të trajtojmë temën e cila i takon shumë grave, nëse dhe më thonë, ose edhe nënave të ashme, është tema, dhe më thonë, pushimi i amsis. Ja, und wir fangen wieder an wie immer, ich stelle die Fragen und Lume gibt die gescheiten Antworten. Abgemacht. Sehr gut. Also, die erste Frage, Lume. Wer hat denn in der Schweiz Anrecht auf Mutterschaftsurlaub, auf einen bezahlten Mutterschaftsurlaub? Sigrid pyet, damit dann kusht kalt und reit në Zvicer, për pages gjatë pushimet të amsis, në nënkuptojmë, damit dann për pages gjatë prej kohes kur lindë fëmiju. Këtë drejt e kanë të gjitha nënat, të gjitha gratë e punësuara në momentin e lindjes e fëmijës, nuk do më thënë që janë akuma në marrëdhënie pune, gratë të cilat janë të punësuara në një firmë, do më thënë janë të mvarura, ose gratë e pamvarura që punojnë për llogarinë vetë, gjithashtu edhe gratë të cilat punojnë në një ndërmarrje familjare ose në ndihmë të biznisit të burrit të tyre. Genau, und eben, wie du auch gesagt hast, auch wenn man arbeitslos ist, das Arbeitslosengeld bezieht, hat man Anrecht auf Mutterschaftsurlaub. Dankeschön, genau. Gjithashtu, Sigrid, faleminderit. Gjithashtu edhe gratë, të cilat kanë të drejtë, do më thonë, këto në Zvicër që i theme, të cilat, do më thonë, kanë paguar pensionin, që kanë paguar, do më thonë, AHV edhe AVS, dhe në Frëngjeshtë dhe në Shqipë, dhe të cilat janë edhe të, do më thonë, mbrohen në bazë të Sigurimet e papunësis. Jetzt hast du schon über die Voraussetzung gesprochen. Habe ich das nicht? Nein, noch nicht. Ah, nein. Also, dann, was sind die Voraussetzungen? Wie sie mehr so gut ist, mein Albanisch auch nicht. Ich rate mehr, genau. Wegen AHV und ABS. Genau, die Voraussetzungen. Welche Voraussetzungen muss denn eine Frau erfüllen, damit sie überhaupt, sie ist erwerbstätig, selbstständig oder angestellt, und jetzt, was muss sie noch erfüllen, damit sie Mutterschaftsurlaub beziehen kann? Pyet ja erst, cilat janë kushtet, cilat kushtet duhet plotësohen që nëna e ashme, dhe më thënë nëna, kur lindë fëmijën, kur ka të drejtë, dhe më thënë të paguhet gjatë pushimit të amësis. Të gjitha gratë të cilat në 9 muaj para lindjes së fëmijut kanë qenë në marrëdhënie pune ose kanë paguar sigurimin pensional bazik, dhe më thënë AHV ose AVS, që i të frëngjisht, edhe të cilat 5 muaj para lindjes kanë qenë në marrëdhënie pune. Dhe më thënë, ato e rëndësishmja është që të jenë në marrëdhënie pune kur ato lindin fëmijën. Dhe më thënë, është edhe njëjta kur ato kanë të drejtë në sigurimin e papunësisë, dhe më thënë ato që janë në shomazh ose në rafë që të vita në gjurgje nëmë. Sehr gut. Und jetzt, wie lange hat man am Mutterschaftsurlaub und wie viel Geld erhält man? Sigrid, die pyet, so gjatë është shkon kjo pushimi e amësis edhe so është pagesa. Kjo pushim gjatë, më thënë, 14 javë, janë 98 ditë pune, dhe pagesa bëhet 80% e rrugës që kanë marrë ato gjatë marrëdhënies. Ja, und jetzt darf man eine Mutter während dem Mutterschaftsurlaub kündigen? A mund të liruhet nga puna ose të dëbohet të ndërpritet kontrata me gruan, dhe me thënë me nënën që lind? Jo, përgjigja është jo, edhe gjatë kohës, dhe me thënë të pushimit e amësi gjatë tyre 14 javëve, ajo është mbrojtur, dhe me thënë nga dëbimin nga puna ose nga ndërpirja kontratës e punës. Man darf nicht kündigen während dem Mutterschaftsurlaub. Jetzt noch eine letzte Frage, Lume. Ja. Darf man denn schon früher anfangen wieder zu arbeiten, also bevor die 14 Wochen um sind?
Ich kenne keine Mama, die das tut. Man weiß ja nicht. Weißt du, in einem Unternehmen vielleicht? Ja, stimmt, genau. Oder wenn man, ja. Genau. Also, Büt ja erst, es war nur. Ja, klar, es war ein Jet, du hast recht, ja. Büt ja erst, da man sagen, alle Johet, Grua, Jate, Pon, Neu, Erwe, Jatko, Seketi, Poschimit, Amsis. Dhe përgjigja është, dhe më thënë, është ndaluar të punohet në 8 javët e para pas lindjes së fëmijës. Dhe më thënë, në këtu 8 javë nuk bën të punohet. Dhe nëse fillojmë pas 8 javëve, ndërpritet pushimi i amësisë, kështu që nuk kemi drejt as të marrim ato, dhe më thënë, ditët të cilat kompenzimin nuk mund të bëhet. Dhe më thënë, prej ditës që ri fillon puna, nuk do të thonë ndërpritet edhe kompenzimi për pushimin e amësis. Genau, eben, wie du sagst, man kann das nicht aufteilen, man muss das, also man darf, muss, soll den Mutterschaftsurlaub an einem Stück nehmen, ist natürlich auch darin begründet, dass man genau in den ersten Wochen, wo das Kind ganz klein ist, das Säugling, dass man da wirklich die Zeit hat, mit dem Kind zu verbringen. Mhm. Genau. Da man sagt, ja, nuk mund të merret me, me wohnt, me thonë të shkojnë në një vit tjetër ose pas lindjes, si që kam dhe sua, në Shveden darf më në pas. Në Suedi, fatmirësisht, mund të, dhe me thonë, kjo bëhet, është normale, mund të ashtu jesh për një kuj tjetër. Por në Zvicër, dohet të rrini në shtepi 14 javë, se paku. Gut, dass du das erwähnt, ich denke, weil es ist ja so, in der Schweiz war seit über 50 Jahren war dieser Anspruch auf Mutterschaftsurlaub in der Verfassung geschrieben, aber es gab kein Gesetz. Es war nicht umgesetzt und es ist jetzt seit einigen Jahren umgesetzt. Ist immer natürlich noch nach wie vor das Minimum. Es gibt andere Länder, die viel großzügiger sind, also wo die Gesetzgebung großzügiger ist. Aber wir sind schon mal froh, dass wir dieses Minimum haben und kämpfen natürlich dafür, dass es dann noch mal mehr wird. Genau, danke für die Informationen. Si thotë dhe Sigridi, ka 50 vite që kjo e drejtë ka qenë në kushtetut, por që nuk ka pasur ligj për këtë. Ligji ekziston vetëm që disa vite, Zvicra jetë nga dalë, por sigurt, kështu që shpresojmë që në të ardhmen do të ketë dhe të drejta më të pluta ose pushim më të gjatë për nënat. So, das wär's heute von 3 Minuten Geschille zum Thema Mutterschaft und Mutterschaftsurlaub, Mutterschutz, Mutterschaftsurlaub. Falls du noch weitere Fragen hast, so melde dich. Es gibt natürlich noch viele Detailinformationen dazu oder was auch immer. Du eine Frage hast oder ein Problem, wir von Besalex sind für dich da. Pra, po e përsëris edhe në gjuhën shqipe. Nëse keni pyetje më të detajuara për temën ose për tema tjera të lanës juridike, ne rrim në dispozicionin tuaj. Ju dëshirojmë shumë fat nënave me fëmijët e tyre, atyre që kanë lindur tash ose presin të lindin, gjithat mirat. Ne jemi për juve këto, të gjithat të mirat nga Besalex. Tschüss und schönes Wochenende. Miro pafshin gjithë të mirat.